Yo maçanık yo. Soy kite. Yo maçanık bu moçanık. Po sovjeti kite. Një zotë aty yte? E kej, për me cilën do atjetë, të dim arden a jena një mujt para, aty mujt para. Sko lidhje, sko lidhje me 30 mars. O, oh, oke, okay, unë e kërkama e madha. Respektet që jema e mua. Faleminderit. Valoj, bablok. Gjoft, pik zav. Hej, një ma për mërëmje që kënë gjur? Gjura kuqa? Nuk është e kuqa, është të kaltë. Shui më skjetë. Të kuqa, e shkeli bishtë në qka? Ha? E shkeli bishtë në qka, pa qaj? Ja, ja, s'ko bishtë. Për povër e ku? Telefonë të në kam. Rujo të i, rujo të hamë. Ja, na, kje, ja, na, ka bimë se bishtë, atë i kjenë për povër. Na, jo, vë këni këse. Pa, po, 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 hum në elefantë. Pa, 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 pa. Ke një për hundën elefantit, alo, bëjo? Ja, si shapëthoj me të, ma masajer kia? Jo, më shpëta. Shumë, dhe bëjë se s'ka një. Po, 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 qëse jam? Për një me? Të cëllo masaj, shpëta, relax masaj, ja? Jo, qëto, Te, restoranë e Adria, ndra këta. Një më më një dhjë. Të kom po, recepcioniste. Jo, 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 jesë që masë, se s'kom qefën po kërkosh. S'kom po në recepcion? Po, ajtë njën ku është fiziatria. Kush? Ok, Katalia. Ajtë njën ku është Katalia? Ja, se dhej. Ok, që aty hajtë i bërma nonën, të nëgjeshe nonën, edhe është super, se vishë nonën nëgjeshe. E kam zakën. Dhe ta gjeni të rakt fur për nonë, e ti qërës që për thëmë, hera për të malu kërës, se me bëmë ato dhe aty familjën gërës. Vete. Apo gëptaj? Vërtejt, fakt, fakt. E, ty s'kin qep kur gjë. E, fakt. Për me malu, unë të alu, ti s'kin nevoj me malu, se unë i alu i krejtve. Po të si e për më malu, se si e në atë kategoria, po kuptan. Jo, sa jam që për i që një. Nga më. Bret. Avash, avash. Ska ndohë, halo. Po të me hi me mu, hisi zotni, që shtarë fillen për shëndetit zotri. Apo kuptan? Po të kuptan, zotri? Vespol. Mos i ngë komendit, mos i qërë komendit, li e hisë më komendat. Kësë më parasin me hitë, i po të pasin veda, po hina me ty, edhe, okej. Okay. Ta shte piti e du më kërku folja. Se mre folja me të kërku nuk të bëmë në kërgjone, vesh pëse tash masajirka? Po, du shumë kërku folja. Dhe i sot kërë si këm kërku folja, kërkojnë as ty shtë kërkaj folja. Kërku folja. I, salute për tute!